Ja hedhen. E vjedhin dhe e hedhin. Ja hedhin, se po të vitte ky, në këto 12 vite që është në pushtet, diku do ta kishin kapur. Plus edhe Beka zon, ne besojmë 100%. Kështu që ja hedhin. Por prap dilema shumë e fortë, nuk e lëm dot kaq lehtë, ndaj le t'ja lëm telefonatave dhe mesazheve. Fillojmë me të parën. Alo, mirëmëngjes. Alo, mirëmëngjesi. Mirëmëngjes. Mirëmëngjesi. Mirëserdhë. Mirëmëngjes. Samir, do ishte të të dëgjonim në studio, do ishte gati si nëpër emisionet me telefonata. Mirëmëngjesi, Flavio. Po, shkrepe. Mirëmëngjes, zotre. Unë jam një banor në qytetin Basanit. Okej. Kam pasur vëllai në shtuar në sanatorium për smundje kancerës. Televizori. Kancerës tot. Sa mirë do ishte të bëje në një nga këto veprimet e zakonshme, tulje televizorin, kështu gjëra, radio, na, çka ka bërë. Po, më fal. Kështu gjëra, domethënë. Më thuaj. Në muajin dhjetor, po? Para vitit të ri, vëllai u shtrua në spitalin e sanatoriumit për 10 ditë. Po. Për smundje kancerogjoze në mushkëri. Okej. Në mushkëri. Për 10 ditë vëllai u shtrua. Në principo bashkë me shkimin e gjë ato. Edishin vlaj dhitit. Ati, kërtia gja, i ki unë menusën e vlaj, ku me së të këtëresha, vlaj ka një studi e shumë të keqe, e mirë është meni vlaj, në tonë në shtëpi, që të joj familja, vlaj ka një fëmijë të vetën, një djarë. E pa mirë, e marë vlajë, në kjo e ku, doktoreshë më thatë, kjo e ku dush, vlajë nuk ishtë në 2 mujë. E unë kam në tërka që vite jashtë në Itali, edhe kam dhe një motër në Itali. Dakord. Edhe unë, qëfarë të bëja, vlajë ka një fi 5 vjetë, vlajë është në përgo, atët në mushi, një me mushi, 55 vjetë, ishe 54 vjetë. E unë marë rrugët për në Itali, në Napoli. Po? E fillu me me i pasë analiza, na, ja të regoj gjithë doktorit atyre që kishe gjithë matra. Fillon e banë analiza, gjithë këto, e fa që, po kjo nuk ka dele, fa që, që ato kam që me gëzoni këto 2-3 mujë djali. Me kuptoni? Sigurisht. Me dëgjoni? Po. E filloj vlaj dupa analisa, ato djane, e poj filloj kime terapit. Dhe? Nga, të të kësaj dite vlaj ndjes, jo mirë, po shumë mirë. A, vjen mirë. Më në fund një lajmë i mirë. Sigur që është mirë. Nese, këtu nuk është çudi që të nxjerrin me smundje të keqe dhe pastaj zhduket. O, vllai, është me smundje të keqe. Vllai është. E kuptoj. Po, ato më thonë mere se vllai nuk ishte në 2 muj. Me qartë, i kemi parë edhe mesazhet dhe doktorëve. Qoj, kutush, vllai, nuk ishte në 2 muj. Qoj, kutush, më thonë ato të këtë. Edhe kive që parë më ndolli, Klavio. Dhe qartë, zëtërim. Më falë. Para, vlaj i po bandë të dokumentat për kërë. Aha. Ne jemi nga Elbasan. Po. Ikëm vlaj, tu ti nuk përfiton kërë për vlaj, ta se ti je, ti nuk kemë proces punë, nuk e ti unë që janë to ligje dhe kjo, nuk kemë punë. Po, kemë për ndaj është kërë se jemë punë. E, nuk jemë punë, dhe vlaj ka... 5 vjetë nuk ka funksionin punë, nuk ka qile me punë qëtetit. E për mirë, i ki ta gjithë të marrë, për të marrë kemë pa qëtjetë, të tikësht në Tiranë. Ma qime suna, i ki këtë doktoresha në Tiranë,
Kë ato atje, i tha vllai, me jepi një letër që unë kam qenë kush jeti i Afrikanit. Ishin tre kaza doktoresha, unë hy zyë me një vllai. Ato shif mu si vllai, kush jeti filani. E shifin vllai në ato, kujton se kjo kishtë dek. I thash, oj motër, mos e shikot, po ty është e, nuk vdes kjo se ta ty do vdeshi këto 2-3 muj, nuk vdes kjo se jo. Po sigurisht, sigurisht. Gjëra që ndodhin në rëndom në Shqipëri. Si palato, si ta themu. Po e kam qartë, kam qartë. Gjithë ato që kishte vllai, në vllom, vdijën tek e tek vllai. Shumë ikin edhe nga tmerri, bre. Jo, ato vllai, ato dijën tek e tek. Vllai, në ato që ishte në Itali neve, ne ishim familjarë të aty, se kishte shkëmbyer numrat e telefonit, pacient me pacient. Meshin telefon, na la vllaj, na la motër, na la papi, të gjithë që kishtë vllaj i 6 veta, nuk të kishtë abela i qëllon 6, në gjithë vllaj di 5, në diqët, për edhe vllaj i. Edhe më vjen mirë për këto, dhe sigurisht, ndoshta një tjetër dëshmi ulërit se asaj që ndodhë në spitalet tona. Faleminderit, zotëria.